Disa vepra penale që do të amnistohen duhet të hiqen veprat penale me pasoja të rënda, pastaj veprat penale që kryhen me përdorimin e formave të ndryshme të dhunës, si dhe veprat penale me të cilat cenohet pasiguria, pasuria dhe siguria, pasuria dhe jeta e qytetarëve, numrit të cilave fatkeqësisht është duke u rritur prej vitit në vit në Kosovë. Ndër veprat penale që duhet përjashtuar nga amnistia, gjithsesi është vepra penale e vrasjes në qast, shtrëngimit, kanosjes, sulmit, ngacmimit, vjedhjes dhe veprave të tjera penale të ngjajshme, me të cilat janë cenuar jeta, pasuria dhe digniteti qytetarëve të ndershëm të Kosovës, sepse tek e fundit obligim primar i këtij kuvendi është mirëqenia, siguria e kësaj kategorie të qytetarëve tonë. Me tutje, grupi parlamentar i LDK-s është te i masi shqetësuar që në nenin 5 të këtij draft ligji janë përfshirë për amnesti edhe një numër i madh i vepra penale të pastërta ekonomike, me të cilat është dëmtuar ekonomia e vendit.